Po fillojmë nga tema qëndrore. Sigurisht i kujtohet se vite më parë kur kemi bërë plan për të marrë rrugë, në ratë të parë na ka shkuar mendja te Hekurudha. Kur nise treni, në sa ora arrin treni dhe sa gjatë rrugës në sa stacione faktikisht do të ndale treni. Ndërsa sot, fal zhvillimit të komunikacionit automobilistik, fal shtimit të numrit të madh të veturave, Hekurudhat disip, nëse mund të themi, kanë mbet pas dore. A e meriton këtë Hekurudha? A ekziston ende interesi ekonomik për zhvillimin e saj? Sot do të bisedojmë me të ftuarit në studio. Andaj ju dëshiroj mirëseardhje Agron Thaçit, i cili është kryeshef ekzekutiv i Infrakosit. Zoti Thaçi, mirëseardhët në emisionin ton. Mirësevgjet. Dhe mirëseardhje dëshirojmë zotriut Martin Halilaj, udhëheqës i divizionit Hekurudhor në Ministrinë e Infrastrukturës. Zoti Halilaj, mirëseardhët në emisionin ton. Mirësevgjet. Po fillojmë nga Infrakosi. Flitet bukur shumë se gjendja e Hekurudhave në vendin ton nuk është edhe aq e mirë. Çka thoni ju? Normalisht gjendja nuk është në nivelin që ne e dëshirojmë, apo në ato standardet, le të themi, teknike evropiane, edhe rajonale pse jo. Mirë po, mund të konstatojmë se Hekurudhat e Kosovës, megjithatë, janë në funksionim dhe operojnë çdo ditë. Normalisht, kjo gjendje, e cila nuk na kënaq as ne, as qytetarin mbi të gjitha, sepse qytetari është... Ato janë në shërbim të qytetarit. Absolutisht. Kjo është për faktin se Hekurudhat e Kosovës janë ndërtu që një kote gjatë dhe fatkesisht riparimi, mbajtja, mirë mbajtja e Hekurudhave që me standardet caktuara, me kritere dhe si pas afateve nuk është villu në kohën para luftës dhe gjatë luftës. Ju e dini vendionë për qëfar situata shka kalu dhe normalisht në atë situatë dhe në atë kohë emergjente shteti jonë edhe si institucionet përkohshme, po edhe pas krimit të shtetësis, nuk ka mundun përshkak të shumë prioriteteve tjera në infrastrukturë, po edhe në fusha tjera të jetës, nuk ka mundun që ti përkushtohet ashtu si që do duhej Hekurudha, sepse dihet që Hekurudhat kryesisht janë të shtrejta. Është një investim për ndërtim, është i shtrejt relativisht, po një kësisht kërkan edhe mjete bukur të mdo për mirëmbajtje. Mirë po, aktualisht, ne operojmë me ato kapacitete që kërkohen dhe që mundemi, sot për sot, ne, kur po flasim, kemi në funksion linjat Hekurudhore prej fush Kosovës në drejtim të Hanit e Lezit, e cila linja është një kësisht edhe linja e vetme ndërkombëtare, aktualisht që ne po e shfrytëzojmë, si dhe në drejtimin fush Kosovë-Pej, duke mos harru edhe këtë segmentin më të shkurt Prishtinë-fush Kosovë, ku është një ndërlidhje e natyrshme. Dhe ky është, le të themi, gati gjysma e linjave hekurudhore që ne i shfrytëzojmë. Në ambesin të pashfrytëzuara ende linja fush Kosovë-pjesa veriore, në drejtim të Leshakut dhe kjo ka qenë në shfrytëzim realisht deri në vitin 2008 deri në shpallin e pavarësisë Kosovës kur strukturat sërbe, Hekurudha sërbe në bashkëpunim me qarqet caktuara le të themi kanë bërë një futje, një invazion në pjesën tonë të Hekurudhave dhe deri në Zveçana ta operojnë. Ndërsa ne s'kemi mundu të operojnë përshkak se s'kemi gjetur thjesht mundësi teknike të operimin. Ndërsa linja fush Kosovë për Dujevë, kjo është jashtë funksionit, teknikisht dijet përshkak të dëmtimit, demolimit mas lufte, për gjatë luftës përshkak të bombardimeve që ka ndodhë. Po ashtu, linja Dzërc-Prizren, ne operojmë deri në Dzërc, her pas here si pas nevojave, ndërsa linja në Dzërc është jashtë funksionit Dzërc-Prizren, kjo përshkak se nuk ka pasur pas lufte kërkesat të theksuara për transport dhe si pasoj e saj nga personat pa përgjeshëm, po i pse jo edhe nga struktura komunale të kohëve të caktuara ka ardhë deri të demolimi asaj pjese. Dhe thanë shkurt, sot për sot, ne operojme gjysme në kapaciteteve, linjave, po që ajo gjysme me cilat operojme, letë themi se është në një gjendje mesatare, zhvillojme një shpejtësi maksimale deri në 70 km në orë. A është kjo e kënaqshme? Ja, absolutisht, sepse linja tona janë projektuara
për të zhvillu shpejtësi maksimale 120 km në orë në disa pjesë që janë pjesë të rafta, që ne e quajmë terene të përshtatshme, ndërsa në disa terene dhe ashtu do më thonë në disa linja, në disa segmente të linjave ne kemi operuar dikun të maksimum të 80 km në orë. Do t'i tha që ne e dim se jemi vend i dal pas luftës, mirë po u bën 14 vjetë, dhe a mendoni që pak edhe është neglizhuar, ndoshta e dim se kërkohen investimet mëdha, mjetet shumëta materiale, por a mendoni se edhe pak është neglizhuar, ka mundur diçka të rifunksionalizohet? Absolutisht po, absolutisht, dhe ne nuk mund të deklarohemi, sepse do t'ishte hipokrizit, themi ndryshe, por se ka munguar në përko një qasje, një trajtimi mirë fill ndaj e kurullave, sepse, po që se gjdo vit fiskal, e kurullat i kishin përfituar nga 5-10 milion mesatare euro investime, unë them që sot ndështa do t'i kishmi këto linja të ekzistuse në gati-gati të ri konstruktuara dhe ndështa me një shpejtësi që sot kishmi mujtë dikun deri 100 km në orë dhe me një gjendje shumat kënaqshme teknike, një park të lokomotivave dhe trenave motorik ndështa shumë më të avancum, shumë më komfort, shumë më komat, që do t'i kishim pas mundësi të jepnim qytetarit edhe mundësi zgjedhje, edhe do t'i kishim qenë me konkurent karshi transportit rrugor dhe transporteve tjera, kur dihet cilat janë ato përparësi që i ofronin benefitet e kurudha. Mirë po, viteve të fundit, le themi këto, 6 viteve të fundit, ju e dini se në Kosovë ka një ekspansion në infrastrukturë rrugore, dhe kjo është e mira, sepse dhe aty s'kemi qenë e mirë, kur dihet se edhe në rajon, t'jemi sinqert, edhe në rajon nuk ka pas zhvillime shumë të hofshme në kurudhë, sepse e kurudhat lidhen, e kurudhat e venit tonë, do mësë dëshmërisht janë ngushtë e lidhen me venet fshinje në rajon, sepse ti këtë ne mund të zhvillojmë një transport e kurudhor të mirëfilt, le themin Kosovë, ndërsa e kurudhat e rajonit mos të kena shkallën e duhur zhvillimit. Kjo, përshkak se Kosova është vend shumë i vogël në raport, po të kishim qenë një Gjermoni, normalisht që Gjermonia mund zhvilloj edhe e kurudh vetanoke, dhe më thënë, të pavorën, nështë edhe le të themi përshkak të hapsirës teritoriale e tjere tjere. Por ne jemi të ndërlidhën me e kurudhat në rajon dhe përshkak të asaj ndërlidhshmërie dhe ndjeshmërie, por shifet se dhe ne kemi qenë si gjysëm të blokuar dhe të izoluara pikrisht, se s'kemi pas qasje në koridorin kryesor, koridorin 10 me cili ne ndërlidhemi, fatkesisht në linjen kryesore 10 që shkon në drejtim të Mitrovicës e Veriut në për Serbi dhe e cila në shpije në Evropën përëndimore. Dhe prandaj për shifet kjo blokade e kurudha përshkak të se ne kemi ndjeshmëri shumë të madhe me kurudhat, gjithshmëri shumë të madhe me kurudhat e rajonit. Zotja Lila, një barë bukur e rëndë bie dhe në bie Ministrinë e Infrastrukturës. Ka pra probleme të cilat nuk janë të pakta asaj përket e kurudhave në vendin tonë. Cilat ju konsideroni problemet më të mëdha? Po, kësha deshte të lidhe me pytjen pra praka që ja prashtrut Zotit Thaci, do të dim një fakt se hekurudhat e Kosovës ka qenë sferë e rezervuar e unmiku dherë në shpallën e pavarësisë. Edhe janë bugjeti, kërkesat bugjetore kanë shkuar përves Agjensisë Kosovore të Mirëbesimit. Nuk mund të thuhet që ka qenë neglizhencë, mirë po kanë qenë filtrat të cilet i kanë ndikue investimet në hekurudhat e Kosovës. Dherë i vonë, ka qenë edhe drejtori menaxhuesi i hekurudhat e Kosovës, ka qenë ndërkombëtar, dhe pa marë parasysh kërkesat dhe nevojat, ato që janë miratue, janë shku tutje. Nuk mund të thejtë që ka qenë neglizhencë, sepse ka egzistue, prej pas luftës ka egzistue angazhimi maksimal që të shifet që e kurudhat të zhvilluen, sepse me zhvillimin e kurudhat do të ketë edhe një zhvillim ekonomik të vendit. Pas vitit 2007, kur edhe e kurudhat, edhe lemia e kurudhat ka kaluhe në përgjithsinë e qeverisë Kosovës, janë shtue përpjekjet dhe kërkesat që të kemi një regullim institucional matë favarëshën për zhvillimin e hekurudhau, është kryu një autoritet regulativ i hekurudhau, në kuadrët cilët është qeshtja e siguris, është Agencioni Nacional i Siguris në transportin e hekurudhor, është regulatori i tregut, edhe në Ministrinë e Infrastrukturës ka filluar që të zgjerohet divizioni e hekurudhor.
Neve në vazhdimësi, së bashku me grullat e Kosovës, kemi shiku prioritetet e grullat e Kosovës. Kërkesat, është reale që kërkesat kanë qenë shumë të mëdha, mirë për mundësit bugjetore kanë qenë të vogla. Në këtë aspekt, na kemi fillu që pas shpallës pavarësisë Kosovës, të krijojmë dokumente strategjike, të cilat nuk do të mbesin në letër sikur kanë mbetë deri atëherë, mirë, por të shqyrohet edhe mundësia e implementimit tyre. Kemi pas disa projekte të përbashkëta, aplikime të përbashkëta bashkë me infrastrukturën e kurorë të Kosovës, për studimet e fizibilitetit të linjave kurorore dhe mbas të linjës 10 e kurorore, që la tha edhe zoti thotë se është linja vetëm ndërkombëtare. Kemi përfunduar edhe studimin e fizibilitetit për linja të tjera, edhe prej vitit 2014 do të fillojmë konkretisht me rehabilitimin e linjës 10 e kurorore prej fushë Kosovës deri në Hantelezit. Jemi në bashkëpunim me Bankën Evropiane për rindërtim dhe zhvillim për një kredit të butë, edhe një pjesë do të ndodhet nga buxheti i Konsiliumit Kosovës. Dihet se 10 vite para luftës, tatimpaguesit janë ata të cilët do të thotë mund ta ndihmojnë bukur shumë në rregullimin dhe rifunksionalizimin e kësaj. Nuk do të thotë që secila kompani pra të jetë profitabile fitimprurse për institucionin, por do të jetë shumë fitimprurse në rast të në radh të parë mendoj për vetë qytetarët. Po ndërmuret publike janë të ndërtuara që të ofrojnë shërbime sa më të përshtatshme për publikun. Po. Nuk do të thotë sikur të thotë se të jenë fitimprurse. Kemi ndërmuar publikë që janë fitimprurse, mirë po hekurullat e Kosovës në këtë rast dallojnë. Mirë po, me qenë se buxheti i Kosovës është nga parët e tatim paguzve, atëherë bëhen mund shikohen mundësi që me ato parë të tatim paguzve të ofrojnë shërbime sa më modeste dhe sa më të mira për tatim paguzit. Mirë po, kërkesat janë shumë të mëdha. Mirë po, me qenë se ka në çdo aspekt Kosova ka nevojë për investime, atëherë jep të jesh kohë. E thash edhe një herë. Nevoja për investime është shumë e madhe, mundësitë janë shumë të vogla. Mirë po, mbrenda aty në mundësive, çka është e mundur, janë duke u bërë përpjekjet maksimale që e kurullat e Kosovës të fillojnë konkretisht që të zhvillohen, edhe të fillojnë ndërtimi i linjave, edhe të fillojë rehabilitimi i linjave, sepse siç e tha zotri Thoçi, neve para lufte kemi pas linja të kurdore të konstruktura me shpejtësi deri në 120 km në orë. Në fazën afat shkurtër pra shqit që të arrit rehabilitimi. Pastaj, varësisht nga zhvillimet e kurdo në region, sepse nuk mund në të hecim para regionit, të fillojmë edhe me modernizim, me elektrifikim e pjesë tjera. Do të flasim tani për linjat të cilat janë jashtë funksionit. Cilat më me prioritet do të rifunksionalizohen? Ju e përmendët se nga 2014 do të ketë një lëvizje. Çka është me prioritet? Më me prioritet, mendoj, sepse gjitha janë prioritare. Absolutisht, prioriteti vjen nga nevoja, nga kërkesa. Dhe në këtë rast, ne kërkesat i marim për kapacitete nga Trinkosi, nga operatori vetëm që e kemi për transportin e kurudor. Normalisht që ligji lejon ka liberalizu tregun veç ka herë, dhe po që se ka edhe operator tjerë për neve është e mirë se ardhën, sidomos për qytetarin, sepse futët dhe ngritët konkurenca. Ndërsa, absolutisht, ne bashkarisht me qeverin, këtë rast me njësin kompetente, Ministrinë e Infrastrukturës, janë përcaktu cilat do t'jenë prioritetet në përmjet dokumenteve strategjike që si u përmendën, ma heret, strategjia për transport multimodal dhe strategjia sektoriale. Dhe nëse flasim konkretisht, ne e thamë edhe ma heret që linja 10 është për neve linje prioritare, sepse është linje cila e lidhet me koridorin 10 dhe në përmjet këti koridori lidhet edhe me koridore tjera pan-evropiane dhe transatlantike. Ndërsa këto që janë jashtë funksionit, ne po shiqojmë mundësit, sigurisht që një linje kryesore për ne është linja e Fush-Kosov-Merdare, po do jetë, me qenë se aty edhe me përpara dhe tani, nga statistikat që kemi, flasim se ka një transport, sidomos në transportin e malave, transport mjaft të marë. Që është shumë e rëndësishme. Që është shumë e rëndësishme për ekzistimin e operatorve dhe në mënyrë indirekte dhe le të themi jo direkte, pse jo për ekzistimin e infrastrukturës. Dhe sigurisht pastaj do të jenë linja, ajo në linje që ne bashkë me ministrinë mi e fuqishëm duke punu që ta jetësojmë, implementojmë, është lidhja Prishtinë Fush-Kosov Aeroport, një linje komerciale, e cila menojmë se
do t'i sjell dobi shumë qytetarëve të gjithë Kosovës, si në veçanti të Prishtinës më rrethin. Dhe sigurisht është edhe linja Prizren, sepse ka peshën specifike në vet për shkak të lidhjes dhe zgjatjes së asaj linje me Shqipërinë. Por në një termë të afërt, le të themi cili do të ishte prioriteti më i lartë. Aktualisht ne po punojmë, siç e përmendi edhe Martini, po punojmë në linjen Fush-Kosov-Hani-Elezi që ta bëjmë rekonstruimin. Dhe pastaj në varësi... A kërkon mjetet shumëta buxhetore për këtë linjë? Absolutisht po. Do më thonë, vlera ka shumë në 50 milion euro. Dhe variron dikun 50 deri në 70 milion. Po janë projektet ato që do të përcaktojnë, para masa që do të përcaktojnë sakt se sa do të kushtojë. Prandaj, ne të gjitha këto i kemi, të jemi të sinqertë, funksionalizimi i këtyre linjave, ngritja e tyre në nivellet e standardeve të kërkuara, të standardeve të rajonit dhe standardeve evropiane që ne të mund të operojmë, të përmbushim atë kriterin e interoperabilitetit, që të jemi në të njëta standarde me rajonin dhe bashkimin evropian, ne duhet të ngrisim komplet këto linja, sepse Kosova nuk mund të ekzistoj në transportin e korridor dhe do t'jetë një barë shumë e rëndë e shtetit vetëm me tregun e mbrendshëm, me transportin e mbrendshëm. Prandaj, prioriteti joni është që këto linja ekzistuese t'ingrisim e nivellet e duna, që të bëmi pjesë e rjetit e korridorëve rajonale dhe ndërkombëtare, e më pastaj të krijojmë ose krahas kohës varësisht prej benefitit që do të kenë qytetarë, dhe pse jo edhe Kosova, do të kryo edhe linja të tjera, të reja. Por normalisht se kjo varet dhe kushzohet nga investimet, të cilat, si që tha dhe Zoti Martin, kove fundit veç janë evidente, dhe sigurisht Ministria, përfaqësues e Ministrisë do t'i fletë ma thellësisht, por ne jemi shumë optimistë, sepse që nga viti i arshëm, ne kemi fut në bugjetet tona, në planet bugjetore, zëra bugjetore dhe shumë atë caktuara të cilat në asigurojnë se do të ketë investime në Kosovë. Zotja Lilej, prioritetet e ministrisë? Prioritetet e ministrisë në sektorin e korridorit. Apo themi prioritetin, do shta më mirë. Jo, kemi prioritet që është maj prekshë mirë për ka dhe prioritetet tjera, cilat do të bënë përpjekje më realizue. Në kodrë ministrisë kemi strategjinë sektoriale e korridore, edhe para një viti kemi përfundu strategjinë e transportit multimodal, ku kemi pas asistencën teknike nga Komisioni Evropian, kompaninë EGES nga Franca. Këto dy dokumente, kërë kanë shku në qeveri për miratim, është thonë që duhet të fuzionohen dhe të bëhet një, sepse për njëtën transport nuk është po arsysh me tjenë dy. Dhe është në përpunim e SIPER, strategia për zhvillimin e sektorit të transportit e korridor, edhe këto për herë të parë kemi diçka të prekshme në këtë sektor, kemi kornizën në aflat mes me shpenzime 2014-2016, ku vetëm kemi arrit të fusim 3 projekte, ku kornizën aflat mes me është edhe bazë për të fut në buxhet për vitet para proke, e kemi projektin për sigurimin e vend kalimeve ndaj korridorit për mes instalimeve të sinjalizimit horizontal dhe vertikal, ku për çdo vit është e paraprakuar nga 1 milion euro deri në vitin 2016, e kemi ndërtimin e linjes e korridorit Prishtinë Aeroport, që si përmendë dhe zotri Thoqi, e cila është një projekt i cili ka shumë kohë që është ka diskutohet edhe është morë për herë të parë seriosisht nga qeveria edhe është futë në kënizën e fatë mes me të shpenzimeve dhe kemi rehabilitimin linjës 10 e korridore, në këtë rasht e kemi Fush Kosovë Hani Elezit, sepse parashifet rehabilitimi i tërë kësa linje mirë për periudhën 3 vjeqore, do të arritë vetëm kjo. Tani për tani është ka punuat intensivisht në këtë linjën e 10 e korridore, kemi onën teknike të negociata me Bergjën e kemi përfundue, Bergjë është dakordim që ta përkra këtë projekt, Komisioni Evropiane e ka aprovu një grant për hartimin e projektit, kështu që për 3 vitet e arshme nga bugjeti i konsolidumi i Kosovës, gjithë mund të flasim për kërkonizën e afatmes të shpenzime, jënë para para nga 10 milion, kurse pjesa tjetër se mas qmimit që thasot e thasot që para janë, do të merët kredi e but nga Bergjë. Si projekte në letër, vërtet duken shumë të mira dhe shumë të rëndësishme. Mirë po, qka me ndoni? Do të realizohen vërtet, do të ketë mundësi që vërtet këto brenda këti afati që e përmendet ju 2014-2016 të jenë në funksion të qytetarve këto cilat ju i përmendet?
Ne besojmë fuqishëm se Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim është një institucion financiar ndërkombëtar serioz, edhe kur kemi filluar onën teknike ne kemi ditë rëndësinë e këtij serioziteti, edhe presim që këtë hinë në ligjin për buxhet për vitin 2014. Jo në nivellet e larta që do të negocojnë tash tutje me bankën për finalizimin e kësaj kredije të butë. Ona teknike është e përfunduar, Bergji është pajtuar me këta, edhe besojmë që për linin e 10 do të fillojnë 2014-ën, kurse saj për këtë dy programe tjera që janë në kash, zakonisht, nëse ka mundësi buxhetore, të gjitha ato projekte që futen në kash, miratohen edhe me ligjin për buxhet. Mirë po ndodhë që për shkak ngushticës së buxhetit ndonjë projekt është edhe herë tham çështje vendimmarrje, sepse ne si sektor hekurudhor ne kemi projekte tona. Gjithë sektorët tjerë kanë projektet e veta dhe vendimmarrja vendos se cili projekt është më i rëndësishëm. Ashtu. Mirë po, do të jemi dëshmitar që do të shohim se investimet në hekurudha do të fillojnë, sepse thash me një hekurudhë fillume edhe zhvillimi ekonomik i vendit do të jetë përpara. Do të kthehemi prapë te ju zoti Thaçi. Sa shfrytëzohen hekurudhat për transportin e njerëzve, cilat janë linjat pra dhe njerë drejtimet, dhe sa shfrytëzohen ato për transportin e mallrave, konkretisht drejtimet e tyre? Absolutisht, ne e theksume dhe ma përpara, se nuk funksionoj me kapacitetet plota. Aktualisht, operojnë vetëm në linjat Fush-Kosov-Hani-Elizit, në transportin e udhëtarëve me tre trena në ditë, dhe më thonë 6 vajtje ardhje, ndërsa në drejtimin Fush-Kosov-Pej me 2 trena në ditë, ose si që quaj me gjuhën e kurudhës me 4 trena. Realisht, nëse vetë numri fletë se ne nuk operojmë me shumë trena në ditë, me qenë se kjo për faktin se dhe kërkesat të mëdha nuk ka. Botërisht dihet që transporti hekurudhor në çdo vend nuk operon me fitim, operon me humbje, dhe ajo është një shërbim që qeveria, shteti i ofron qytetarit. Dhe përveç kësaj, normalisht efektet janë edhe të aspektit mjedisor, të aspektit të shkarkimit, të komunikacionit, rrugor, etj. Dhe edhe, thadë Martini ma erat që kur të flasin për transportin e udhëtarëve, sidomos në Kosovë, transportin e hekurudhor, po edhe në rajon, ne flasin për një shërbim, për një të mirë publike, po nuk flasin për një komercializëm, sepse sot edhe në nivele të larta, edhe në shtresa tjera, aty këtu folët, po jo pse me humbi, ose absolutisht ideja e transportit e kurudhor është në çdo vend që të jepet. Ne kemi për shembull rastin e Austrisë që vetëm për një vit ka pasur humbje 100 milion euro. Ndërsa mos flasim për Kosovë ku nuk është ajo infrastrukturë që i ofron transport dhe komoditet. Gjendja pak më ndryshe qëndron të transportit mallrave. Atje operohet sot në Kosovë, operohet me fitim. Dhe ne sot aktualisht, le të themi këto shifra jo zyrtare, sepse është operatori, është ndërmarrje veçantë që operon me trena, po i kemi disa të dhëna, dhe një mesatare vjen prej 1 milion dhe 1.2 milion tonelata në vit, gjatë vitit. Që, kur të krasohet me periudhën e para luftës, dikon atje ka qenë, nëse nuk gabaj, rrëth 4 milion tonelata. Mirë po, kemi parasysh se atëherë ka funksionu komplet industria Kosovës, ekonomia ka qenë ndryshe dhe Jugoslavia ka qenë një teritor më i gjerë dhe ato raportet të marrëdhëniet ekonomike kanë qenë ndryshe të rregulluara. Pasi ka pas edhe transport të udhëtarëve më tepër për shkak të lëvizjes së qytetarëve nga një republikë në tjetër. Ndërsa sot në aspektin transportit ndërkombëtar jemi më të dëmtum dhe më të blokum. Po letë themit në transportin e udhëtarëve, si pas një statistike, si pas një analizë që ne vazhdimisht, që rjen nga preokupimi jonë, ku do t'ishte fokusi për t'investu, letë themit të transportin e udhëtarëve, sot dhe në bot Leverdia që ndronë të transporti shpejt, 200 mbi kilometra, i cili t'jep komoditet, sepse transporti ajror, si që dini, sot është njaf konkurent në raport me transportin
po dhe transporti rrugor. Po, sidomos në vendin ton, transporti i udhëtarëve përmes linjave hekurudhore, do të ishte më së miri se ardhur, duke ditur që kemi një mbingarkesë në komunikacion, duke ditur që është një shërbim që ofron qytetarit udhëtimi me tren është më i lirë se sa përmes automjeteve të tjera, dhe në anën tjetër është edhe një siguri paksa më e madhe në komunikacion. Absolutisht keni të drejtë, ne edhe kemi potencuar edhe herave tjera që për të rritur, për të ngritur transportin e udhëtarëve, ne duhet të përmisojmë infrastrukturën në masë shumë të madhe, infrastrukturën e korridore, duhet të ngrisim shpejtësinë e lëvizjes, duhet rrjedhimisht të shkurtojmë kohën e udhëtimit. Sepse vetëm ashtu i jep qytetarit të drejtë, të ngrisim komoditetin dhe cilësinë e ofrimit shërbimeve të operatorëve transportit. Do me thonë të kemi trena shumë e komod me kondicionim, pse jo brendas, pse sot po kemi temperatura mjaft ekstreme, dhe të japmi një komoditet udhëtarit. Po, pse ata që janë në funksione dim që... Absolutisht, të japmi edhe numër më të madhë të trenave gjatë ditës, sepse... vetë frekuentimi, të jam, sepse transporti e kurudhor ka një saksi, aty është fati, se treni niset në kaq ora dhe arrin në kaq ora, do më thonë. Po, si kusht, si para kusht i gjithë këtyne, është që infrastruktura e kurudhore të permisohet, sepse që 37 vite nuk është investu në hekurudh, në kuptimin e erim është investu, tash mos të keq kuptomi, 10 viteve të fundit, shifrat flasin, jo ndikon investime ndoshta mbi 20 milion euro. Mirë po, është regull, është kriterën e kuru që çdo 30 vite, çdo 20 vite realisht, du të bëtë një riparim general. Du të ndronë ato elementet e sigurisë në mënyrë që të mba shpicia, qofë 100-120 apo sa është e projektume. Kjo nuk ka ndonë Kosovë maherët, nuk ka ndonë gjatë luftës, aja vetëm është dëmtu, dhe e kemi trashigu një e kuru që me zi që e kemi funksionalizu. Tash, po funksionoj me këtë shpici, me këto kushte, po që nuk tjep një parakusht që ti me bo ngritje shumë madhe ose me ofru qytetari shumë shërbim të madhe. Pra ndaj, këto janë ato shkacet ku ne mund, unë menoj se këtu një optimizim, jo vetëm i transportit e korridor, sepse transportit e korridor ndërlidhet edhe me transportit rrugore dhe transportit tjera. Zhvillimi i konceptit të multimodalizmit është e ardhmja e transportit e korridor dhe transporteve tjera. Një integrim i transporteve, ku qytetari të zonë nga Peja apo Mitrovica, e din që arrinë e kaq ora në fushë Kosovë apo në Prishtinë dhe e din se e pret autobuzi ose një mjet tjetër kaq dhe ai do të arrinë në universitet apo në vendin ku punon në kaq ora. Do me thonë, me një bilet të integrume, me një letësi e tjere tjere. Kjo donë edhe pak kohë për të zhvillu. Pa tjetër që për një pun të mbarë në rallë të parë nxjerrja e ligjeve, është ajo e cila do të aletsoj këtë që është je. Mirë po, jo vetë nxjerrja e ligjeve, por pa tjetër implementimi i tyre. Pra se kalujem të ligjet, kësha desh të ndalëm pak të transporti udhëtarëve, qeveria Kosovës investon për gjithë do vjetë për transportin udhëtarëve. Nga Ministria Infrastrukturës, gjithë vjetë bëhet subvencionimi transportit të udhëtarëve me mbi 1 milion euro. Në tërsi, imbulion humbe të operatorit në linjën Fushë Kosovë Honë e Lezit, kurse nga Ministria Zhvillimit Ekonomik, imbulohet shpenzimet humbe të trenit Prishtinë Pej me 500 mijë euro në vetë. Në bazë ligjit, parashifet që me operatorin edhe qeverisë të lidhet një kontratë mbi obligimet e shërbime publike. Kështu që qeveria do t'i bëj strategjinë e vetë të shofë nevojat e qytetarit për ororën e trenë dhe të shofë mundësit financiare, sepse dihet që parki automjetet është i vjetër, lokomotivat janë tipit vjetër që kanë shpenzime shumë të mëdha, edhe nevojat bugjetore janë të limituara. Sa i përket regullimit institucional, mund të them që regullimit institucional është në nivel të duhur. Neve pas shpallës pavarësisë, zdo ligjë që e draftojmë për kuvend duhet të dërgohet në Komision Europian dhe të shifet se a është në përbuzit të plota me direktiva të Komisionet Europian. Edhe pse shumë herë implementimin i tyre për aqet vështërsi në jemi të obliguar... Qështë e kryesoren, pra mbetet implementimin? Jemi të obliguar të bojmë në bazë direktivave të Komisionet Europian edhe pse Kosova nuk është vend i bashkimit Europian me standartet që ka. Me ligjin për rrugët e Kosovës,
është rregulluar shpërndarja përgjegjësive institucionale. Në shtator të vitit 2011, e grullat e Kosovës janë ndarë në dy kompani, infrastruktura e grullat e Kosovës, Infrakosi dhe operimi me trenja Trajnkosi. Është krijuar autoriteti rregullativ i grullave, ku në kuadër të tina e kemi regulatorin e tregut, e cili e përcjell gjendjen që mos ketë diskriminim të tregut, e kemi agjencionin kombëtar të sigurisë transportin e grullor, e kemi organin për licencim, sepse pas krijimit të regulatorit, të dy kompanit, edhe Infrakosi edhe Trajnkosi, është dashur të aplikojnë të autoritetit që të marrin licencat, të plotësojnë disa standarde, në qoftë se pas lufte kemi operuar me ato standarde që kanë qenë, edhe kemi qenë detyruar, tash kërkohen disa standarde të sigurisë edhe të tjera. Ministria e Infrastrukturës është organ i cili përcakton politikat edhe harton legjislacionin sekondar dhe primor për një sektor të sigurt dhe efikas. Mirpo, në kuadër të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik ekziston një siti për monitorimin dhe zhvillimin e ndërmarrjeve publike, meqense edhe Infrakosi dhe Trajnkosi janë ndërmarrje publike. Atëherë qeveria i ka deleguar përgjegjësinë e pronarit te Ministria e Zhvillimit Ekonomik. Kështu që deri më tash të gjitha investimet kapitale kanë shkuar përmes MZE-s. Dhe është duke shikuar mundësia që mos jetë rregull strikt ka shkojnë investimet mirë po përmes a shkon përmes Ministrisë së Infrastrukturës apo të Zhvillimit Ekonomik, mirë po ka është më arsyeshme. Kështu që me një vendim të qeverisë do të merret vendim a do të shkon nga MZE-ja apo nga MEI-ja. Që e rëndësishme do të jetë rregullimi i gjendjes. Po, është shumë e rëndësishme të jetë rregullimi i gjendjes. Tham nevojat janë shumë dha, mundësitë janë ato që janë, mirë, po shpresojmë që do të fillojmë. Shpresojmë edhe ne, edhe pak s'dua që ta përfundoj bisedën sepse janë dhe disa çështje shumë të rëndësishme. Po e zëm njëra prej tyre ajo që preokupon më tepër qytetarët është çështja e vendkalimeve të komsorëve. Shumë vendkalime dim se janë të dëmtuara. Rampat ose nuk ekzistojnë fare ose janë jashtë funksionit, pra janë zhdukur. Por edhe në ato vende ku ekzistojnë, pra nuk funksionojnë si duhet. Gjë që e dim kove viteve të fundit janë shkaktuar aksidente të mëdha, qoftë me dhe materiale që është me keqja dhe aksidente fatale. Mendoj se kjo është ajo që e dëmton edhe më tepër qytetarin tonë. Duke pas parasysh këtu që u ceket nga ju, në vitin 2007 është formuar Komisioni i Përbashkët i Rregullave të Kosovës dhe Ministrisë së Infrastrukturës, edhe është bërë evidentimi i të gjitha vendkalimeve legale dhe ilegale, sepse 10 vite para luftës janë ndërtuar shumë vendkalime ilegale. Dihet se çdo vendkalim në infrastrukturën e rregullore duhet të merret përgjimi te kompania. Na kemi shumë vendkalime që duhet të eliminohen tërësi, mirëpo kemi shumë vendkalime ku tani qytetari është adaptuar me ata dhe nuk mund është i menjëherë me thonë nuk ka më. A është dashur që tjetë ndoshta kërkesi juaj pak më shpejt që të eliminohen, veç dritash është dashur që të eliminohen disa vendkalime? Ka qenë kërkes edhe ka pas iniciativa, mirë po kjo ka qenë një qështje pak ma e thukt, sepse në vitit edhe koordinimi me kuvendet komunale. Interesimi i kuvendet komunale nuk ka qenë nivelin e duhur. S'keni gjetë do thot për krahje? Nuk është gjetë për krahje. Me qëfar arsye? Nuk ka mjetë e bugjeturën ndome për ato, komuna ka pos bugjetin e parapon për investimet e veta komunore që ka mëndu që është një interes të populatës e asaj komune, për projekte më madhore nuk ka pos bugjet, arsitimi kryesor gjyri ka qenë mungesa bugjetë, mungesa ekspertve për të bëhe hullumtimi aty në vendeve, ka vende që nevojitet të ndërtuhen bikalime ose vendkalime, ka vende që nevojitet të bëhet rrugë ndim se direjt e lidhja të vendkalimi legal. Kalimi kafshve po ashtu në për Hekurudha nuk është i rallë? Kemi gjendin qëfore e kemi, mirë po me ligjën e ri për Hekurudhat, përgjegjës për sigurin në transportin e korridor është Agencioni Nacional i Sigurisë, cilë thash është në kuadër të autoritetet regulative të Hekurudha. Kështu që 2 vite, ne si departament në nërët ministrisë nuk mire me atë problem, mirë po jemi në gjari, unë e thashtë ka është bërë diri të kryimi i Agencionit Nacional Sigurisë. Këtu e tutje do t'i shohim veprimet, është angazhim maksimal edhe infrastrukturës, sepse ka humë bje ka ato. Nuk po duham që ta gjejmë fajtorin, absolutisht. Mirë po është qështje për të cilën nuk mund t'a kalohem pa e përmendru, sepse është ajo e cilja dëmton një direkte vetë qytetarin. Më pas, jo dhe qytetarët shumë herë janë të vetëdijshëm, pra mungon vetëdija qytetare, ku edhe ata kalojnë në vend e pa vend. Sigurisht që edhe kjo emision do të shërbej në ngritjen e vetëdijës të tyre. Jo shumë herë, mirë po mund të thamë se mbi 90% të rastave që ka ndodhë aksidentit në linjat e korridore në bazë të ekspertëve ka qenë fajtor qytetari.
Existojnë edhe mungesat e shenjëzimit, lajmërimit, mirë po qytetarët që jetojnë aty i dinë edhe po shenjë ato. Nuk du ta hek fajsin, sepse nuk është përgjësie. Jehem ja mirë, po në bazë të statistikave, mbi 90% fajtor ka qenë qytetari. Në të themi 90% është pak, po në 5 vitet e fundit statistikat flasin që 100%. Po, por me gjithë ato, qytetari duhet të krijuar kushte, nuk duhet lejuar pra dhe atë që të bëjë një shkelje me apo pa vedien e ti. Absolutisht, keni drejt dhe na jemi të përgjegjës për ta rujtë qytetarin, për nuk është vetëm Ekurudha ose Ministria, janë edhe kuvendet komunale, sigurisht, njatë ndërlidhur. Shto edhe vedisin, janë edhe institucionet tjera që ndërlidhuna, mirë po, ne mund të themi me përgjësit plot edhe sot që flasim, në ato vendkalime që ne menagjojmë, janë 100% vendkalime të siguruara. Çka themi në të siguruara? Çka ne nënkuptojmë? Sepse është ai ligji, është ligjaj, janë rregulloret, janë direktiva, standardet të cilat përcaktojnë se një vendkalim dhe kualifikojnë se një vendkalim është apo nuk është i siguruar. Jo gjithmonë do të thotë siguri, një vendkalim i siguruar në qovë se keni barierë me mbrojtje automatike apo gjysmë automatike. Sepse ne kemi jemi dëshmitar të rasteve dhe qytetarë pa ndërgjeshëm, po i thyen ato dhe po futen në linje. Apo po vidhen. Ose po vidhen. Ose për shembull, një vendkalim është i siguruar atëherë kur ai është edhe i shenjëzuar me shenja të komunikacionit. Dhe këto shenja janë në për të gjitha vendkalimet, përveç nëse në moment caktuar ai vidhen nga një qytetari pa ndërgjeshëm. A janë çdo herë në funksion? Absolutisht, sepse ato janë shenja fikse, e ke parasysh, paralajmërim se po vjen, do të thonë, rrezik treni, është në vend kalim, dhe shenja stopi, shenja të tjera, të cilat janë standarde sinjalistik, do të thonë shenjëzim rrugor, dhe është përgjegjësi e kuvendeve komunale aty ku e kryqëzojnë Ekurudhën që ata t'i vendosin, sepse ata janë investitorë, nuk është Ekurudha, dhe ata janë përgjegjës t'i mirëmbajnë. Edhe ka shivjeve, sepse Ekurudha është një... E që në këtë rast nuk mendoj se është ndonjë investim edhe aq i madh. Dëgjoni, është investim për Ekurudhën, sepse Ekurudha shtrihet në 80% territorit të Kosovës, sepse një vendkalim me barierë, me mbrojtse etj. Për të ndërtuar, merë mbi 150.000 € e më tepër, varet qëfar nivelli dhe qëfar hapsire, po dikun aty sile dhe logarit vetëm 10 bëj 1 milion. Dhe 1 milion, ne sot e rekonstruojmë një kilometër linje. Shenjëzimi, normalisht që nuk është shpenzimi madhë, po është përgjegjësi e delegume të kuvendet komunale. Ne, për qenë korekt, aty ku e shofim që mungon në moment caktum dhe kemi, normalisht që shkojmë e disavencojmë, aty nuk e kemë problemin, të shenjëzimi nuk e kemë problemin. Problemin e kemë të vendkalimet e shumta, që e ndërtu maherët, e kanë shfrytzuar atë kohën kur nuk ka pas institucione të fuqishme dhe ligji nuk ka vepru, ndërsa tashti ne nuk kemi. Le të themi dikun ilegale, si pas statistikave më të fundit, tani kësa jave, i kemi dikun ndoshta 20-30 vendkalime, të cilat momente caktume ne i qojmë ekipa tona, i shkatrojnë ato vendkalime, po s'do të thotë ajo mas 2-3 dite, do më thonë që ata nuk dalin. Zakonisht ku janë nivellet e rrafsht, ata shfrytzojnë sidomos qytetar pa ndërgjeshëm ose për qëllime të punëve sezonale tokave, etjere. Mirë po, po qëse këthejemi dhe flasim me statistika dhe me pasojat nga të vendkalime, ne për 6 mujtë ditë, fatmirësisht, pa jo falë, normalisht falë, edhe një vedisimit qytetarve, falë kuvendet komunale dhe gjithave, edhe infrastrukturës, ne nuk e kemi asni të vdekur. Ndërsa ju po e shihni që në komunikacionin rrugor çdo ditë sa humbje i kemi. Në Ekurudhë që 6 muaj ditë raporti sigurisë 6 muajore fletë se asnjë i vdekur, asnjë lëndim nuk ka ndodhur në Ekurudhën e Kosovës. Ne e kishim para një jave një komision në që ndërlidhi zoti Halilaj me kryeministrin, me komisionin agjencin për hetimin e rasteve të jashtëzakonshme, aksidenteve, incidenteve etj. Dhe ata realisht ishin të mahnitur, të befasuar. Se çfarë ndodhi këta 6 muaj të fundit? Nuk ka asnjë dhe edhe vitin e kaluar kemi vetëm një viktimë. Dhe kjo është për mrekulli, domethënë normalisht të gjithë janë
të gjithë janë kontribus këtë drejtim, po edhe ne si Ekurudh jemi maksimalisht duke u mundu me i rujt jetrat e njerëzve, tu i pa parasysh kushtet që i kemi. Dhe zotin më standodin asë një rast, sepse këtyre gjanave në komunikacion nuk i dijet, në moment sa këtu më do një rast që i haron të gjitha, po realisht ne jemi maksimalisht ne si infrastruktur, operatori trenave trenkos, makinista dhe gjitha ta përqels janë një kujdes me sy katër duke u kujdes që mos ta ndodhin humbje tjetër. Na vjen mirë për këtë që e thatë që këtë 6 mujor nuk ka pasur ndonjë rast me të vdekur. Urojmë që të vazhdoj kështu, ndërsa në anën tjetër urojmë që gjendja e kurudhave të Kosovës nga 2014 deri te 2016 të ketë përmirësime shumë më të mëdha. Unë ju falenderoj që ishit në emision. Ju falenderoj të dhe ju të leshiqus.